Skuadra e Skënderbeut pritet të luajë me disa ndryshime në formacion në sfidën e kthimit të turit të dytë kualifikues të Champions League në transfert me irlandezo veriore të Crusaders. Ka qenë vetë tekniku I korçarëve Mireli Osa që e ka bërë qartë se formacioni anti-Crusaders për sfidën e së martës do të ketë 2-3 ndryshime themelore në repartin e mesfushës. Trajneri Josa konfirmoi rikthimin në formacion nga minuta e parë të Sabien Lilejt dhe faktin që Nimaga do të jetë gjithashtu titular. Një gjë e tillë vështirë të thuhet për kapitenin Shkëmbi, I cili vuan një problem në kavilje dhe në rastin më të mirë të mundshëm mund ta nisë takimin nga stoli për t'i lënë hapësirë aktivizimin njërit mes Prognit ose Latifit. Në të njëjtën situatë është edhe mbrojtësi Kristi Vangjeli I dëmtuar në sfidën e parë në Korçë, e që vështirë se mund të rrezikohet me minuta të plota nga tekniku Josa. Në Prapavi do të rreshtohen në radhas Arapia, Bazi dhe Osmani. Në sulm konfirmohet dysha me shumë eksperiencë, Hristov dhe Salihi. Korçarët janë nisur këtë të diel drejt Parisit, ku të hënën në mëngjes do duhet paraqiten në dyert e ambasadës britanike për të pajisur me vizë emergjence, pas të gjithë atij lëmshi që krijuan zyrtarët e klubit Skënderbeu, të cilët për të pajisur me viza kanë trokitur në dyert e gabuara. Takimi I parë I turit të dytë eliminator të Champions League me Skënderbeu dhe Crusaders përfundoi 4-1. Në rast kualifikimi në turin e tretë, skuadra korçare do të gjente përballë një mes bullgarëve të Ludogorets ose moldavëve të Milsamit.